Një fjalë tënden Krista ditë. Një fjalë që përdor unë, po. Çdo ditë. Për shembull, unë e përdor "domethënë". Oho. Domethënë. Po, hajt mo. Hajde mo. Hajt mo. Hajt mo. Hajde, Krista. Se kam shkruar, në flasim shumë, po. O Tiri. Ti e kritiku, po no. Ah. Ne? Mil, po. Mil. Mil, okej. Mil, okej. Okej. Shkruaj një ëmbëlsirë. Ëmbëlsirë që pëlqejmë të dy, apo? Që pëlqen Që të pëlqen ti, nëse keni ngjashmëri pastaj, të dima kemi shije të njëjta të çiftit. Ëmbëlsirë, opa. Qa merr në Itali? Qa merr në Itali. Se në ty të pëlqen ajo? Po pra, po ti hutohesh në herë. Po pëlqen shumë ëmbëlsira. Po, a kena pëlqen të dyve, ka që sigur. Hajde, shpresojmë. Tiramisu dhe akullore. E, tiramisu kam vendosur, unë, pa akullore. E, okej. Unë jam njeri që ja dhuroj të ëmbla, që çfarë do gjë që është ëmbëlsirë, Nice. Pëlqen. më pëlqen. Shkruaj një personazh vizatimor, një animacion që e pëlqeni. E, pa. Superhero ose. Okej? Unë për shembull e kam Nemon. Pëlqen shumë. Okej. Finding Nemo. Po mendohem, e kur bëhen këto pyetje kështu s'të vjen asnjë lloj përgjigje. A pse? Po. Vjen, më thënë, futesh në dyshime sa e një veten. E ka vizatu. Goku. Dy.